Plazhet dhe shëtitoret e qytetit kanë qenë sot destinacioni preferuar për qytetarët e Vlorës, të cilët ditën e verës e kanë shijuar buzdetit, ku moti i ngrohtë dhe deti i qetë kanë qenë ftesa më origjinale për këtë komunitet, ku nuk kanë munguar as zhytjet e para në det. Të shumtë në numër, qytetarët e Vlorës kanë të mbushur zonën e skelës dhe ujit të ftohtë, duke ja dedikuar këtë ditë tërësisht natyrës. Kam dalë sot me që është ditë e bukur, dita verës, është simbolike për gjithë shqiptarët. Është një ditë shumë e bukur, gëzuar ditën e verës njërë të gjithë shqiptarëve. Uroj shëndet, mbarësi, punë, sepse pa punë s'ka si gjë. Gëzuar ditën e verës, thjesht për të ndoju me fëmijët, të lozit fëmijët, po për ndojnë kafe dhe të e minë shpi. Keni provuar detin sot? Pa, provuam, gjithë e pasur. Shumë mirë. E bëni gjithnjë këtë apo sot ko qitoj që ishte ditë? Ja, ko qitoj, ko qitoj, ko qitoj. Ja, është ngrosa përsh, hambjeti, djel. Tu që duhet... Po e një reze djel, isa? Pa tjetër, nuk janë dita e parë sot, unë kam filluar që në muajnë shkurt. Ky është një vit i veçantë. Ndo është a në pëlqen për të bërë plazh, ka një shpreje që nuk duhet gëzuar para kohë. Trafiku i rënduar ka qenë një tregues për dyndjen drejt bregdetit jo vetëm të Vlorës, por edhe Radhimës, Orikumit, të Llogaras, Dërmiut dhe Himarës në këtë fundjavë të parë të verës në qytetin bregdetar. Baret dhe lokalet kanë qenë të mbushura dhe vetmja mundësi argëtimi pasi në këtë ditë i vetmi aktivitet i organizuar ka qenë ai i qendrës kulturore të fëmijëve me një performancë në pedonalen e skelës. Destinacioni preferuar sot mbeti Rëra, banjot e diellit, deti dhe shëtitjet në bregdetin Jonian, i cili tashmë është çliruar nga ndërtimet e dikurshme.